Por më shumë se 25 vjet, pritën të shohin qytetin të çliruar nga ndërtimet, në anë të lumit. 6 muaj me gërmadha dhe inerte në mes të fjerit, ishin po aq të gjata. S'më pëlqen, të them të drejtën, me gjithë këto gërmadha, me gjithë këto... Pësoj këshu probleme në trunga të tëra këto. Piketat e para po hidhen për të nisur projektin më të shumë pritur, rehabilitimi i shtratit të lumit Gjanica dhe qendrës së qytetit. Kjo situatë përgjatë shtratit të lumit Gjanica vazhdon të jetë e tillë prej muajsh. Punimet sa po ka nisur, por qytetarët janë të paduruar dhe skeptik për të parë më në fund qendrën e qytetit të rehabilituar. U deshën muaj të zhvendoseshin rënojat e objekteve të rrëzuara me tritol. Për fjerakët, kjo gjendje ishte veç të tjerash edhe turpëruese. Shumë pisë, gjithë ato mikrobe, gjithë ato era, ndotje, gjithë ambientit për neve qytetarës. Ne evitojmë, ne fëmijët e vegjël, smuren gjithmonë, mu shkonja që nuk ka këtu. Të paktën tre projekte u miratua në 15 vjet nga bashkia për qendrën e qytetit. Asnjë nuk mund të zbatohej pa hedhur në erë ndërtimet, mbi dhe në anë të lumit. Qendra e fjerit u zbatua nga ndërtimet pa kriter dhe pa leje, një pjesë e të cilave më pas u legalizuan, prishja e tyre i kushtoi 4 miliard lek taksa paguesve. Projekti i bashkisë parashikon një transformim rrënjësor të qendrës me një park të madh qendror në anë të lumit Gjanica. Globi famshëm tashmë i kthyer në një objekt ironie do të hiqet, ndërsa stadiumi i lojrave me dorë do të rindërtohet nga e para.